para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Gjatë gjithë këtyre ditëve, kryefjala e arritit ka qenë Bora Donald Beatrix. Megjithëse patë një takim romantik me Borën javën e dytë, ai shpërndau edhe një pusje, e cila tregoi se ende kishte ndjenja për të. Megjithatë, ishte shumë konfuz. E gjithë kjo situatë ka bërë lëmsh rrjetin, ndërkohë që personazhet e njohur të ekranit kanë komentuar gjithashtu rastin e këtij tregënçi. Aktore Rudina Dembalca s'mund të shpëtonte pyetjeve lidhur me këtë situatë. Në fakt që isha shumë kur ca njerëz bënin moral kundër Donaldit, ndërkohë që unë e njoh nga afër e s'kan lënë gjë, që isha me lot, Bora yll, triksa yll. Donaldi gjithashtu super djalë, e njoh që 19 vjeç, ku di unë tani, e shpreh aktorja pa përmendur emra për moralistët.